Vaș do, drama e timore. Timo zguzo, mu ta thuash të fjalë të unë. Ti e drame, ti e drame dhe çfarë drame pas ke qen? Do ti ti qen ke super regjisor, skenaret e tua pas kanë qen ti jashtë zakonit. Dhe më thua mua drama? Po gënjeve më thua se nuk je sëmur dhe the që je sëmur, na bëhet mendojmë që po vdes dhe je në rregull. Po vdes më. Ti pra, të dridhej mjek radje. Ndridhej. Duke qarë si fëmijë. Në hallin tënd. Na e thua ta hallin pra hallin. Po nuk të pitja, e që pa besu, jo, e që sa në mëndëm që ti e bërë që ti e dhali, jo, sepse ti e bërë